nderuar shikues, jemi rikthyer sërish në studio dhe fillimisht do ta nisim me një bisedë për të folur për shfaqjen koncerti, e cila është bazuar në romanin Një ëngjëll veshur me frak e, e autorit Stefan Çapaliku. Kjo shfaqje sjell një kombinim të fuqishëm të artit, historisë dhe përvojave njerëzore në një periudhë sfiduese të Shqipërisë. Pra më për shfashë, Gjakomo Gjakomo të folur më tepër rreth kësaj shfaqje është regjisor Giacomo Pedini. Giacomo, ju përshëndes dhe që jeni me ne. Buongiorno, Gjithashtu, qëtë ashtu, pra është dhe aktoria Elirda Beleri. Elirda të përshëndes dhe si kënaj që të kemi si Në studio. ashtu që janë të. Ta të bisajt fillimish me Elirda. Në Elirda, si shtë përvoja jote në punë në këtë shfaqe dhe si e përjetove që një të pjesë e këti projekti? Unë uh, nuk duhet të thëmë fjallë klishe, që i thëmë gjithë në basë një projekti. Në më thëmë, po vërtet përvoja në këtë ka shumë e bukur përshka këtë teknikës të punës që Gjako më ka, përshka këtë ambientit, përshka këtë trupës që jemi, uh, si kur janë zidhur me dorë dhe ne jemi uh, mirëkuptuar dhe jemi bashkuar ashtë mirë në këtë projekt, sa, thë, nuk, nuk e kisha parashikuar. Përshka gjithë në harmoni me një atyre. Gjithë në harmoni dhe është interesante, sepse unë këtë uh, romani e kisha ledzuar uh, që nga përurimi, kam shënëftuar në përurimin e një, një njëllë dhershur me frake, profesor Qapalikut, d Uh, për para se të më propozoj roli, më ka bërë për si histori, dhe kam thënë, uasa histori e bukur, dhe kur më shpropozoj roli pëstaj, uh, dhe dramatizimi që Gjako më i ka bërë, ka qënë shumë i mirë, dhe uh, jemi përshtatur dhe ka qënë një, një eksperiencë dhe një përvoj uh, shumë e bukur. E flasin pak tani me Gjako më, pëse vendose të adaptoj shpikër ishtë rëmani një një njëllëve me frak, një shfaqet e atërore, të tërhoj të më shumë? Di drammatizzare questo rom romanzo di Stefan Ciapalico che si chiama Una. Ma ehm, ho mh, avuto una proposta dal Teatro Sperimentale, dal direttore Germo. Cioè, proposto dal Teatro ha, Experimentale ehm, del Titori di leggere alcuni romanzi di Stefano Ciapalico in italiano, naturalmente. E leggendoli ho trovato in questa storia, nella storia di Prank Iakova ampiamente diciamo, eh, Ripensata, adattata con raffinatezza letteraria da, da Stefan. Un, una grande potenza, non solo perché eh, è la storia di un, eh, di un periodo sicuramente oscuro e molto teso, dove in una superficie di calma si annida eh, una, una violenza e, una, eh, e, e quindi come dire, una, eh, una tragedia eh, ad ogni momento, ma soprattutto perché mi ha colpito la straordinaria forza di quest'uomo, eh, Prey nella realtà, Polgiakova, nel. Nel, nel, nel romanzo e nello spettacolo, che è riuscita a trascinare un'intera città, a creare, a costruire un teatro e a creare un'opera lirica eh, che ha una potenza musicale e una commozione musicale unica, nonostante poi l'argomento sia un po' un argomento eh, pretestuoso tipico di quel, di quel periodo. E quindi è veramente una storia unica. Eh, quale compositore oggi avrebbe la forza di trascinare una città e costruire un teatro? l'entusiasmo, l'amore, è questo che mi ha colpito. Non credo che per le tue di disa nga romanet që ishin të proposuara nga drejtori teatrit eksperimental Gjergj Pervazi, më ma bëri shumë përshtypje ky roman i Stefan Çapalikut i cili titullohet Një ëngjël veshur me frak i cili fliste për historinë e këtij kompozitori Prenk Jakova dhe më bëri shumë përshtypje forca e këtij personazhi Prenk Jakova i cili ka ekzistuar në si ka qen kompozitori famshëm, më bëri shumë përshtypje për vetë faktin që në atë periudh kohore arriti të gjej forcen të ndërtoi një teatr, të ndërtoi opera në një kohë ku nuk as nuk mund të mendoj për këto gjëra. Ne flasim pak për sfidat që ke patur për sjelljen në, në skenë të kësaj shfaqje, të këti të kësaj vepre, të këtij libri. <laughs> um, per me è stata un'esperienza molto, molto bella. Per uh, Muashtini Experience Schumer Buger. Intanto perché uh, ho lavorato con cinque attori straordinari. Per Fabio, Pesavilli, Arzani, Mattia Lupa e, e Ismail Shino. Eli Vassili, Ismail Shino, Mattia Lupa, Ilir Dabillieri, Ljard eh, Vassili. Questa è una cosa molto importante, perché poi la potenza del teatro è la capacità di uh, portare il pubblico dentro la storia e il pubblico è coinvolto in questo spazio. E uh, proprio come dire, sta negli attori. E, e poi abbiamo usato tutte le possibilità che avevamo nello spazio, uh, con la squadra del teatro e con... Uh, Il mio light designer Stefano Laudato. Ze përdorem çdo gjë që kishim mundsi në teatr si çdo çdo pjesëtar të ekipit të teatrit dhe miku na ti të, të ngushtë, light designerin Stefano Laudato. Po për ty Ilirda, cilat ishin sfidat më të mëdha në përgatitjen e rolit edhe si e përgatitet veten tënde për këtë pjesë? Uh, në shdo shfaqe sfidat janë të ndryshme, uh, sepse ti përbadesh me një vepër të re, me një regjizor të re, me një trup të re. Të re. Um, nuk di të them sfida më shumë se sa um, knajsi të përjetuara dhe shatë të them, po uh, kjo mbetet për të zbuluar, sepse për shumë një nga sfida më të mdha për mua është përfshirja e publikut, oh. sepse ti nuk e di se si do reagoj. Ne kemi gjithmon interaktivitet dhe kemi thyrë murin e katërt, që ne e quajmë këtë pjesën e, e publikut dhe, Uh, nuk e di se si uh, një person nga publiku do reagoj në momentin që ne e përshim. Pa që do, do jetë shumë komodë, se nuk duha të të rëmjerës, po do jetë shumë komodë e gjitha që publiku të ndjetër hapë, gjithës si, bëndu që kjo është një nga sfidat më në të më për mua. Pastaj, taj, pa që është edhe realizimi i personajët i rolit. E me që jemi Un... të kësfidat edhe të kërolit, në flasësh pak për personajën që ti e në këtë uh -huh. shfaqe. Unë luaj rolin e të dashurës të Paul Gjakovës. Klara është një soprano, e cila letem është një nga pjesët kyqët shfaqës, një nga pjesët nga rolet kërësore letemi për, për historinë, për atë shëndohë. Në këtë shfaqë, Gjakomon kanë zirë më të mirë atë unë, sepse ka evidentuar disa talente dhe disa gjëra që unë nuk më ndoja që i kisha, për shumë unë të shfaq e këndoj, nuk të shfaq e kërcej, edhe për më tepër doftojnë publikum, pas taj të, të shikoj, për, se nuk dua të dekonspiroj historinë e shfaqës për ndaj. E me shemi të që imi të këpisa që Gjakomu ka ndjerë më të mirat prejteje, si bashpunove ti Gjakomu me ekipin e aktorve dhe për, të, për cilën pjesë të procesit je më krenarës si regjizorë? degli attori eh, qual è la eh, beh, è un lavoro eh, particolare perché ho lavorato con degli attori che parlavano in una lingua che io non capivo eh, questo però mi ha dato la possibilità di lavorare molto sulla loro forza di recitazione attraverso il loro corpo eh, Perché Il copione co che ho scritto è un copione che ha un ritmo molto, uh, molto articolato: ci sono dei momenti molto intensi e dei momenti uh, di tensione, ma più dilatati. Eh, i ësht, uh, dhe me e M'se quindi è stato, come dire, un grande lavoro sull'intensità della recitazione, sull uh, sul movimento e De... sulla. kompleksitet del del ritmo. E dhe është datu... bërë një punë e jashtëzakonshme për uh, intensitetin e aktrimit, uh, lëvizjen dhe tensionin të gjithë shfaqes. E pa dato që janë dhe bravi aktorë, uh, la lingua ce l'hanno messa loro. Edhe për shkak se janë aktorë të jashtëzakonshëm, kanë arritur ta vendosin gjuhën vet, ta vën punën vet, pa ndihmën time. E më që jemi tek çështja e gjuhës, si ishte të sillje në sken një roman shqiptar? è stato a, molto interessante. Io ho lavorato eh, ho preso il romanzo in, itali in italiano ho un scritto un enorme romanzo in eh, eh, per scrivere in italiano. Ho scritto poi tutto quanto il mio copione in italiano. Dhe e shkreta gjithë kopjen time të dramatizuar pra nga gjuha e romanit e ktheva në gjuhë dramatike në italisht për sëri dhe... E poi è stato tradotto in albanese e io ho lavorato con un copione dove avevo da una parte la lingua albanese e accanto la lingua italiana. È eh, un campo nuore perché un discorso in italiano è un campo, per un nuovo testo che mi ha chiesto ma ho um, avuto la possibilità, e questa è una cosa che io mi porterò dietro anche tornando in Italia, eh, di eh, lavorare non solo sulle cose che diciamo. ma su ko le, leti qamo. Do e, kam kuptuar një gjë gjatë punës, sepse nuk, kemi pun, nuk kam punuar vetëm në mënyrën se, se qëfar bëjmë, por në mënyrën se si bëjmë gjërat. Përke e kuel nuk e no? është kjo që e bëndë diferencen dhe kjo është gjëdo mgelli dhe kurtiki nga këtu. Më ndoj që teatri ka një gjë universale dhe um, kjo, kjo i bashkon në artistët, gjëa universale <laughs> që ka artin përgjësi, jo vetëm aktore dhe teatri. Giacomo Siae arrit të ruanit autenticitetin e romanit ndërkohë që përshtate për skenën teatrale. <laughs> Quando si prende un romanzo e lo si porta a teatro, in realtà è un gioco di travestimenti. Eh, travestimenti Giacomo. Eh il, il nucleo del romanzo e alcuni elementi di struttura si ritrovano. Eh, alcune cose sono in realtà simili, A, ma ma anche diverse. Në dramatizimin që un kam bërë të romanit të Stefan Çapalikut, gjen shumë gjëra të roma, të vetë romanit, por ka të gjëra që un i kam që i kam shtuar un. Perché un romanzo si legge in tempi lunghi. Por sepse një roman lexohet në një kohë të pacaktuar, ti mund të çosh edhe një vit për shembull. Il teatro come la televisione, come il cinema funziona così. Dersa teatri dhe ose kinemaja funksionojnë në një në një kërcitje gishtash, domethënë është është një gjë që ti e shën në moment dhe nuk do ta shohësh prap. Ë drejt. A pati ndonjë moment gjatë përgatitjes së shfaqjes kur ndjeve se ke krijuar diçka origjinale tënde, ndryshe nga vepra, Uh, hai avuto un momento che tu hai pensato che hai creato qualcosa di originale uh, di... <laughs> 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 uh, um, il finale dello spettacolo uh, è diverso dal romanzo il <laughs> uh, finale del spettacolo è, è diverso romanzo però ha lo stesso spirito del romanzo ma ha un'espressione un'espressione di spirito romanzo Uh, Ilirda, a ishte vështirë të kalosh nga dinamika një romani në, në një skenë teatrara, apo ke nuk ishte hera e parë për ty? Uh, nuk mbaj baj mënd me thënë drejten, kem punuar një roman të dramatizuar, me ajë sa po kujtojmë mos bëjnë një gabim, nuk mbaj baj mënd, gjithës si në aktor nuk e kemi ndjerë, sepse no. ne, pavarësi se kemi marë situash një hurinë e përgjishme të romanit, Pas taj në kemi punuar vetëm me, me dramatizimin që Gjako më ka bërë. Mm -hmm. Dhe nuk është se kam pas vërshirësi le temi dramaturgjike ose letrarë. Vërshirësit pas të kanë qënë sfidat e, e rolit dhe personajës, sepse është një personajë shumë gjyra, është shfa në shumë dimensione, më shumë me karaktere të, të ndryshme dhe me gjyrat ndryshme oh. le temi. Dhe këto kanë qënë sfidat më më, më tepër, se sa dramaturgjike. Nuk, nuk është se e kemi ndjerë. Mm -hmm. A ke mësuar diçka gjatë uh, këti procesi që me ndonë së do të marrë gjatë gjitha shfaqeve tua të tjera? Absolutisht po. Dhe më thënë, uh, ka që një eksperiencë, le temi që do të marrë shumë gjatë me vete, uh, është ndër, le temi ndër të rallat herë që uh, e kam shijuar për vetën time. Sipse në aktorët, gënjena i që thotë nuk, nuk kemi pak egoistë, kemi qefin të show off. Pa, e drejtë. <laughs> pa tjetër. Ndërsa në këtë vepër, në këtë shfaqe, unë e kam shijuar vërtet për vete dhe është trasnetuar më smirin ata njerës që kan ardhur e kam parë provën, sepse që emocion që unë ndjej, që ka qënë i vërtet, sepse këtë ka bërë puna që kemi bërë me njëri tjetërin, në gjako më mene, është trasnetuar edhe të njërzitet, edhe shpresoj që edhe në publiku masiv që do vi, E me që ndalet e ka që kam parë provën, cila kanë qënë reagimet të tyra të para? Uh, të emocionuar. Mm -hmm. Shumë të emocionuar. Qëpar kanë thënë më tej për rrëth kësa i uh, Unë me thënë drejtë, nuk është të kam folur gjatë, sigurisht kam oh. pas të të tyre. Andrei. Po, ka ishën shumë vëmë për të të gjuar, se në kemi premjerën të premë të, të shtunën të shturën mm -hmm. uh, të djelë. Janë goqatë emocionuar. Mm -hmm. thënë, nuk është të jemi marë shumë anën teorike të pas provës se sa me emocionet e njëri të jetërit. Gjakomo, uh, si me ndonë se kështë faj që i fletë publiku të sotëm dhe është mesaj is isa i sa i rëndësishëm uh, në audiencën moderne? Io penso che al pubblico questo spettacolo possa parlare perché racconta veramente un,

Uh, può essere violentato uh, e come però quello che si è costruito con l'entusiasmo anche nel momento in cui viene violentato dhe, se si, uh, ucriua, pse, rimane e uh, il rimanere anche del ricordo di un, di un atto coraggioso e di un atto di entusiasmo uh, è qualcosa che um, può superare la il, il velo di tristezza che mm, mi sembra di osservare sempre di più in questi tempi a ja, të kujtohesh për entuziazmin dhe dhe kurajon mund të vrasi dhe ato momentet e trishtimit që po i shohim kaq shumë ditë e sotme. Mm -hmm. A mendon se publiku shqiptar do ta përqafoj këtë shfaqje dhe me çfarë po flisni më mirë dëm për provat, që kanë pasur persona që kanë parë provat, cilat kanë qënë reagimet e para në, në, në provat që kanë parë, shfaqen? Uh, la, la loro commozione e il fatto che alcuni di loro hanno pianto durante lo spettacolo già uh, ja racconta molto per cyperkit publikut që na ka parë già provave lotët e tyre dhe emocionet kanë folur më shumë se sa mund flisnin fjalët dhe janë njerëz që kanë një eksperiencë të konsiderueshme në mm -hmm. art në teatr që e kanë parë kështu që është vlerësim shumë prandaj do themi le të themi që do përqafohet nga i gjithë publiku apo jo do të pëlqejë pafun psh, është presë Gjakomon, uh, cilat elemente skenografike apër regjizoriale janë më të preferuara dhe më të rëndësishme për ty në këtë shfashe? <laughs> eh, In realtà la, la scenografia eh, segue un'idea molto semplice che io jo ho avuto quando ho letto il romanzo. Quando ho letto il romanzo io jo ho visto un grandissimo specchio e uh, kur kam lexuar romanin kam par kam më ka ardhur një imazh një pas e një pasqyre të madhe. È un grande specchio dove si specchiavano gli spettatori e gli attori. Një pasqyre të madhe ku pasqyrohen publiku dhe spektatorët dhe dhe aktorët në të njëjtën kohë. E la scenografia sono Una serie di strutture, alcune orizzontali, alcune verticali, in modo orizzontale E un mezzo cilindro. E sono ricoperti da una pellicola particolare che, da una parte, ti permette di guardare attraverso e dall'altra è uno specchio. E queste strutture materiali kur e rotullon mund të shohësh për te i asaj, ose kur e rotullon nga krau tjetër mund të shohësh vetën tënde. E kozi, i aktori e gjithë spetatori, un po si spiano, un po si guardano. A, dhe kështu publiku dhe aktorët pak spionohen dhe pak shohin vetën e tyre. Mm -hmm. uh, Ilirda, cilat janë emocione që dëshërën të për cjelësh për mes interpretimit të në këtë shfaqe? Um, nuk di ti vë një emër, sepse mendoj se gjdo njeri do t'a, ta përjetoj në ndryshet. Teatri, mendoj gjdo shfaqe, uh, sigurisht që prek anët personale të njeri. Nështë njështë oh. se kur ledzon një libër, se kur shenj një film, uh, ti do s'do do t'a lidhësht me ndjesit e tua dhe me eksperiencat e tua. Huh. Um, Unë kisha dashur me thënë drejtën që um, vetëm ti emocionoj publikum, pastaj emrin e emocionit nuk di ta vë, e dina ta. Mm -hmm. Dhe, Gjako, më do të dëshirojë që publiku shqiptar të marrë nga këpër vojë të atrale? A, ku isë të më do të vëti Republikë Albanese? A, këtë duhet ma thotë publiku shqiptar, jo unë. Por, të të mund në thuar? Të fërë do t'i t'japësh për shpër publiku në këtë shfaqe? <laughs> Ke pojtire. Ha, ha, Io volevo costruire questo spettacolo e raccontare questa storia. Eh, un duat under the text spectacle, the trick of history. il gioco è tutto dall'altra parte. Dhe në momentin që ti ke mbaruar punën ndërtuari dhe së treguari këtë histori, loja ka kalon kraun tjetër dhe nuk e kemë më dorë asgjë. Ne kaq sa mund të themi deri tani, a je krenar për këtë shfaqje? Sì, sono molto contento di questo lavoro. Um, per me personalmente è un lavoro che chiude un percorso di altri spettacoli. E per uh, per, è una storia per mi per Volevo, un ho un di giornalisti che di personaggi un di ehm, tragici che hanno fatto grandi gesti. E che in qualche modo sono, sono caduti per il periodo storico. Uh, eh, e poi per arriva, te... dopo che ho raccontato la storia di un fisico, Carl Schwarzschild, è un grande romanzo di Joseph Roth. la cripta dei cappuccini e quindi eh. poi Giacova un po' chiude questa Ah, uh, pas per corso per me. Pas disa shfaqe vetë ndryshme që ka bër uh, kësaj gjatë kësaj periudhe para se të bënte këtë. ë uh, erdhi momenti që të mbylli këtë lloj këtë lloj zhanri, nëse mund të themi këtë lloj këtë lloj teme, pas një dy shfaqeve të tjera, uh, mendon që Pol Gjakova është personazh dur për ta mbyllur këtë udhtim. E çfarë pritet uh, në të ardhmen nga ti Gjakomo, të cilat të janë projektet e tua të ardhshme? Spark and Planific War. <laughs> e adesso torno in Italia, devo preparare due spettacoli. Uno chiude una grande trilogia che stiamo costruendo con... Time uh, to in e È un bel progetto che ci ha commissionato la regione Frida, Venezia e Giulia con la capitale europea della cultura che nel 2025 sarà Nova Gorizia e Gorizia. Stiamo raccontando la storia del Novecento tra Est e Ovest. Uh, la cripta dei cappuccini era all'inizio ora c'è un secondo spettacolo sloveno che debutterà tra un mese e poi devo chiudere io col terzo spettacolo a settembre Non è successo Ti auguriamo molto successo <laughs> Ilirda, po nga ti që farë presim në të ardhmen, pas kësaj shfaqe, do të marrësh një pushim të gjatë, apo do të jo, kemi një të sh... tjera? Jo, nuk besoj të marrë pushim të gjatë, sepse është sezonet dhe atror, unë rifiloj një shfaqe, jo rifiloj, po filoj një shfaqe tjetër, dhe rikëtejmë disa shfaqe që kam pasur në teatrin atrin skampa, në ndoshtë atë në të atër tjetër, por nuk e dija akoma, dhe më thëmë, sigurisht që do filoj një... një... E për shumë <të> Uh, Gjako, më dhe i lirë të ju frendore shumë që ju kisha në studio dhe shumë suksese në, në shfaqën të uaj. Falim dirit.